Vdekja enigmatike në spitalin e Lushnjës. Mjekët e këtij spitali dje janë përballur me një rast të vështirë. 31 vjeçare Savete Traga është shtruar dje rreth orës 18 me urgjencë në ambientet të institucionit mjekësor. Mjekët sapo kanë vizituar pacientën kanë konstatuar se kanë të bëjnë me një rast të rënë të helmimit me fostosin. Edhe pse mjekët janë munduar deri në pikën e fundit, doza e madhe e helmimit i ka marrë jetën 31 vjeçares Traga. Shkaqet e helmimit sipas mjekëve dhe policisë mbeten akoma enigmë. Por në Lushnjë një tjetër e sëmur ka humbur jetën. Dhoksi Daka, 76 vjeç, e sëmur me tëmeta mendore, është gjetur e vdekur brenda një kanali në Divjak. Policia ka gjetur kufomën pasi ishte sinjalizuar nga disa banorë të asaj zone. Sipas familjarëve të moshuarës së sëmur, ajo ishte larguar nga shtëpia më datë 8 janar të këtij viti dhe që atëherë nuk dihej asgjë për të. Në qytetin e Shkodrës, atentatet dhe krismat kanë filluar të ndodhin edhe brenda ambienteve mjekësore. Dje rreth orës 22 Nikolin Leka ka qelluar në ambientet e maternitetit të këtij qyteti, shtetasit Fran Rukaj dhe Martin Pullumbi, plagët e të cilëve nuk përbojnë tashmë rrezik për jetën. Por ka qenë një hershmi përgjigja njërit prej plagosurve. Pikërisht Fran Rukaj, sapo ka marrë veten nga plagët duke dashur ta zgjidhë këtë problem me vetë gjyqësi, ka tentuar sot të vras atentatorin e tij Nikolin Lekaj, i cili ka shpëtuar në momentin e fundit. Policia sapo është vënë në dijeni të ngjarjes së dyfisht i është vënë në kërkim autorëve dhe kanë ndaluar dy protagonistët, Fran Rukaj dhe Nikolin Lekaj. Si prova materiale u morën armët e tyre, një pistoletë AT dhe një automatik model 56.